Sot në fakt në studio nuk e din qoftë ju tani do shikoni një plan të këtij personit që kemi. Do shihni që është me kurriz, është me kapuç. E mora vesh që nuk ishte vetëm duhan aty dhe kur fillova ta pyesja, ai filloi duke qesh. Po për shembull, po të kujtoj veten 14 vjeç kur të më thoje mua barë, unë do mendoja në ai drogë ekstreme që ti po e pive, do vdesësh, do shkatrosh jetën, ky ishte perceptimi. Si kam djetë shumë herë më e mirë. Edhe ushqimin djetë është me i shishëm, ushqim fish me i shishëm. Në fillim, pasi e konsumon, 10 minuta, 15 minutat e para je kështu si. Pastaj si filloj dzej, e kupton, fillon trupi që të mpijet pak, varet se si e ndjen ti më shumë. E konsumojnë, sidomos në gjimnaz, 70-80% e rasteve. 70-80% e rasteve. Askush nuk guxon të spionoj për ju, askush nuk ja përmend të paktën se çfarë bëni, pse e bëni etj etj. Po që të gjithë e dinë se kush është ai personi në lagje që merret me këtë punë, edhe që të gjithë ja kanë numrin e telefonit që në rast nevoje edhe mund ta marrin ndonjëherë në telefon. Shtëpisë e kishin besimin tek unë, kanë akoma, por sepse është edhe ajo liria që më kanë thënë. Thjesht ju thoja do dal, nuk vonohem shumë, nuk e vrisja fare mendjen, ore a do vdisja apo jo. E mu shpif shumë vetja. Qa punon tani?